mbroma të nderuar teleshikues, si çdo të premte mbroma, drejt për së drejti në studion e televizionit Scan, jemi në emisionin më të ri të tij, Bullet Point, me mua Fatos Shoçolin, për të folur për një përmbledhje dhe analizë të 5 ngjarjeve kryesore ekonomike të kësaj jave. Jemi në shoqërinë e akademik Anastas Angjeli, antar i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë dhe antar i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Evropës. Akademik Angjeli, mirëmbrëma, miqësardhës. Mirëmbrëma. Së bashku me profesor Angjelin, kemi përzgjedhur 5 temat për sonte që janë Shqipëria në SEPA, për fitimet, kemi licensimin e parë për open banking, kemi kredite e këqija në nivelin më të ullët historik, temën e katërt, kemi buxhetin 2025, sa për rritjen dhe sa për qytetarin, dhe temën e fundit, por jo për nga rëndësia, super tarifat e presidentit të arshëm të Shtetet Bashkuara të Amerikës, sot thiret presidenti i zgjedhur, presidenti Donald Trump. Po fillojmë me pikën e parë të diskutimit për sonte. Shqipëria në SEPA për fitimet. Profesor Anastasi, çfarë është SEPA dhe si funksionon ky sistem? Para se të them dhe të futem direkt në temën e SEPA-s, po bëj një hyrje të shkurtër për sa i përket faktit se siç e keni ndjerë dhe ndjen dhe çdo qytetar shqiptar, ka qenë si thua, kemi qenë të gjithë në pritje të uritur se si po shkojmë drejt bashkimit evropian, si po integrohemi drejt bashkimit evropian, çfarë do përfitojmë nga bashkimi evropian, çfarë do përfitojmë nga integrimi, pyetjet të cilët qytetarët i bëjnë kudo, i bëjnë në studio, i bëjnë në auditore, i bëjnë në kafe, dhe natyrisht kanë të drejtë, sepse u bënë më shumë se 30 vite, 35 vite po shkojmë, që po e presim këtë gjë. Prandaj është e domosdoshme që edhe disa instrumente dhe mekanizme dhe përfitime nga integrimi, qytetarët i kenë të qarta. Natyrisht ne këtu nuk marrim përsipër që ti themi të gjitha, por në aspektin ekonomik, financiar, ne mund të përmendim disa prej këtyre përfitimeve që janë në rrugë sipër dhe po i vinë Shqipërisë, po i vinë shqiptarëve. Besoj se procesi i Berlinit është një dëshmi e qartë e përfitimeve që ekonomia shqiptare ka filluar të bëhet pjesë e përfitimeve nga të fondeve të Bashkimit Evropian, sipas natyrisht një procedure të caktuar dhe plotësimit të disa standardeve dhe kërkesave në disa reforma që bën ekonomia shqiptare. Po kështu, në përsa i përket çështjeve të integrimit në tregjet financiare ndërkombëtare, edhe në këtë drejtim kemi një si thua progres i cili dëshmon edhe përfitimet, sepse duhet vlerësuar SEPA si një pjesë e procesit integrues të Shqipërisë. Për shapi rëndësishëm integrues, keni drejt. Se çfarë është në fund fundit SEPA? SEPA është një iniciativë e Bashkimit Evropian e cila synon të rrisi standardizimin e pagesave brënda Bashkimit Evropian, por dhe me vëndet janë jashtë Bashkimit Evropian. Dhe në këtë mënyrë, s'kemi gjithë tjetër, veç se kemi pjesëmarjen e Shqipëris në një organizm të tilë që rrit standardet e pagesave dhe i trajton të pagesat edhe të qytetarve shqiptar dhe të biznesit shqiptar me standardet që i trajton ato të qytetarve dhe të bizneseve të vendeve të Bashkimit Evropian dhe të disa vendeve të tjera. Natyrisht që Shqipëria ka kohë që punon për të bërë pjesë e këtij organizmi. Pra është një proces, ka marrë kohë. Është një proces që ka marrë kohë, po ta fillojmë që nga 2019-a, më vonë 6 vjet. 6 vjet punë ku institucioni Bankës së Shqipërisë padyshim që ka qenë në krye të kësaj pune, por që të arrije deri këtu duhet përshtatje legjislacionin, nëse ju kujtohet në vitin 2020 u miratuan dy ligje njëri mbas tjetrit për sa i përket sistemit të pagesave. Ne mbajmë shumë mirë. Dhe këto dy ligje ishin që i hapën rrugë standardeve
të Bashkimit Evropian, ishin ligjet bazë mbi të cilat ishin ligjet bazë mbi të cilat duhet të dilnin aktet në ligjore rregullore, të cilat në fillim të këtij viti edhe kanë filluar të dalin, pra u hapën disa shtigje, disa rrugë që e lejonin Shqipërinë të bëjë pjesë e tregjeve financiare edhe nëpërmjet sistemit të pagesave. Kështu që Shqipëria u bë pjesë e këtij sistemi nëpërmjet aplikimit që bëri e para nga vendet e rajonit tonë dhe më 12 qershor të këtij viti. Dhe u pranua. Na bëri përshtypje si të parët e klasës. Po ishin të parët sepse ndonjëherë punohet shumë dhe puna nuk del në pa. Vetëm kur arrihet rezultati, atëherë kuptohet që është arrit një rezultat. Pas 6 vite pune. Por pas një pune shumë të gjatë. Dhe në këtë mënyrë u arrit që ne të futemi. Po ç'është kjo vetë ky sistem? Çfarë është ky standardizim dhe çfarë përfitimesh janë? Në një janar të këtij viti, edhe pse mund të kenë pas disa përfitime më të vogla më përpara gjatë procesit, në një janar të këtij viti, në hyn në fuqi që Shqipëria, duke qenë pjesë e SEPS, të trajtohet me standardet e marrëdhënieve të pagesave me jashtë njësoj si vendet e Bashkimit Evropian. Spari, një përfitim e ka nga pikpamja e komisioneve që paguhen. Përfitojnë qytetarët shqiptarë për komisionet që paguhen, sepse këto komisione do tjera rreth 5 herë më të ulta. 5 herë më të ulta, kjo është shumë rëndësishme për ata që ndjekin, profesor. Edhe për bizneset, dhe nga kalkulimet që janë bërë, i bie që brenda një viti, vitin e parë, si të thuash, pagusit shqiptarë, qofshin këta qytetarë apo biznese, por në të rësi si Shqipëri, si ekonomi, fitojnë 20 milion euro. 20 milion euro, kursen, pra? Kursen 20 milion euro. Do pagonin më shumë në tarifa të transfertave? Do vetë të paguaj e ti që të dërgoj lek në Itali, në Gjermani, në Greqi dhe anasjeltas, dhe do paguaj e 1% në që ajo është e shkazuar, si pas shumave e gjitha, po për se cilin shumë që do paguaje, ishe i detyruar të paguaje dhe komisioni i cili tani minimizohet. Së dyti përfiton nga koha që argjoj për të realizuar transfertën. Pra kemi një shpejtësi shumë të madhe si pas sistemi CEPA për të realizuar arritjen në destinacion, ose te marsi i parave, brenda një kohë shumë shkurtë. Sërish me herë më shumë, më pak me herë, më pak kohë kusirë. Gati 5 herë. Pra 5 herë. Për sëri. 5 herë për fiton në tarifa më të ulta, 5 herë në kohë. Ka qënë 5 ditë. Po, transferta, që mund të merte një transfer. Brenda një javë, të temi, brenda një javë, ose 5 ditë pune, dhe tani është 1 deri në 2 ditë në varësi të distancës së shtetit dhe apo të bankave që janë të angazhuara në këto. Së treti, një përfitim tjetër është rritja e aksesit në platformat ndërkombëtare të pagesave. Kështu që, natyrisht që nga pikpamja teknike, pastaj janë disa lloj përfitimesh të tjera, po tre përfitimet kryesore, të cilët qytetarët duhet ta kuptojnë, janë përfitimi për shkak të uljes së sasisë së komisionit që ti përduan. Arxon shumë pak, do më të nduke e quar për para. Një lojë si një qytetari bëhes. Arxon kohë shumë pak dhe bësh pjesë e platformave të transfertave ndërkombëtare. Pra financiarisht trajtohesh si të ishe qytetari i Bashkimit Evropian. Nuk ke asnjë ndryshim. Të gjitha këto janë element shumë të rëndësishëm në një sistem pagesash dhe si që thash, plotësimi i kuadrit ligjor, plotësimi me akte nën ligjore me rregullore të nevojshme, si dhe në të njëjtën kohë veprimi konkret i aplikimit dhe pranimit në këtë mekanizëm, në këtë iniciativë të Bashkimit Evropian, e bëri Shqipërinë që të jetë pjesë e saj, dhe kur flasim për integrim, duhet të kuptojmë që integrimi nuk është një gjë abstrakte, po ka instrumenta konkret, ka hapa konkret që bëhen, dhe në sistemin financiar kemi një hap konkret me SEPA. Pra, me fjalë të thjeshta për qytetarin, dashur profesor, integrimi financiar në mënyrë bazike ky është. I integrimi nuk financiar. Nuk ke çfarë realizosh më shumë, jo, ana financiare ka, e transfertave. Ka nga pikpamja e pagesë e sistemit të pagesave. Ky është. Është ky, është dhe një sistem tjetër që kohët e fundit në të njëjtën kohë në Shqipëri
është Banka e Shqipërisë, licencoi edhe kompaninë e parë. Po, që do flasim e kemi pikën e dytë. Open banking. Po. Atëre, nëse më lejoni, edhe nuk kemi diçka tjetër për të shtuar për SEP-ën, këtë aktivitet realisht, domethënë këtë hap madhor për integrimin, ju e përmendët me të drejtë, do shikojmë hapin e dytë të rëndësishëm për integrimin, nisjen e procesit shërbimeve bankare open banking, pra shërbimeve të hapura bankare në vendin tonë. Më datën 21 nëntor kemi licencimin e parë, i lutem regjis, po faleminderit. Kemi pikën e dytë diskutimit, licencimi i parë për open banking në Shqipëri, më 21 nëntor, pra pak ditë përpara profesor, Banka e Shqipërisë licencoi kompaninë e parë si ofruese shërbimesh. Ju lutem, pse edhe ky është një hap i rëndësishëm, ju e përmendët pak përpara. Prap do ta trajtoja këtë çështje edhe këtë çështje në kuadër të integrimit. Është i tillë. Shqipëria ka arritur në një fazë tashmë që si themi është në derën e Bashkimit Evropian, por në një derë të hapur tashmë sepse kanë filluar negociatat. Dhe pak nga pak, derisa ta përfundoi procesi i negociatave, ka plot hapa që realizohen më përpara dhe që e futin Shqipërinë në njërën shin apo në shinën tjetër drejt Bashkimit Evropian. Dhe një nga ato është edhe fintechu. Ky është hapi i radhës së fintechut, i cili vitet e fundit ka marrë një zhvillim shumë të madh edhe në sistemin bankar shqiptar. Duhet të pretendojmë që ndoshta sistemi bankar është nga sistemet në Shqipëri, nga sistemet më të avancuara, edhe në fintech, edhe në teknologji, po edhe në shërbime dhe në cilësi dhe në standard. Kështu që open banking është një hap tjetër për para, që ne bëjmë hap i radhës, si të thuash, në fintech. Dhe çfarë është kjo është? Një lutem profesor për qytetarët ta kenë standard të ri që ta kuptojnë, teknologjik për shpërndarjen e informacionit, për shpërndarjen e të dhënave financiare të individëve, të kujdos subjekti që i ka mes bankave ku i ka personi fizik apo juridik apo biznes, çfarëdo që të jetë, dhe palëve të treta që afrojnë shërbime të ndryshme. Do me thënë, kemi një hapje, po kjo hapje nuk është një shpartalim që kushdo mund të hyjë të dali në këtë sistem. Kjo është një mirë kuptim, midis bankës, shoqërive të treta, dhe të zotit që ka atë llogari dhe që kërkon të bëj atë lloj shërbimi. Pra hapje shumë e sigurt. Pra, në qofse Johan me disa porta. Në qofse ne do të trajtonim këtë në dy drejtime, në drejtimin e parë që e theksova pak më lakë, si një hap i ri i fintekut i integrimit në Bashkimin Evropian, në fushën e sistemit pagesave, flasim se janë disa drejtime në sistemin financiar edhe bankar, ky është një veprim, një hapje, një transparencë në përputhje me standardet dhe rregullat e direktivave të Bashkimit Evropian, direktiva këto që kanë dalë, e cila njihet me inicialet PSD2, kote fundit edhe këto, që është një direktive e rishikuar e Bashkimit Evropian për shërbimin e pagesave dhe që në thelb ka nga njëra anë vënien dispozicion të shërbimit teknologjik, nga ana tjetër ka mbrojtjen e konsumatorit. Pra, karakteristika kryesore e open banking është, ose rëndësia, është modernizimi në sistemin e pagesave, lehtësimi në përmjet modernizimit, EasyPay që ndihmon këdo për të kryer veprime sa më të shpejta, larg pengesave, s'po themi burokracisë, po larg frenimeve që mund të krijoheshin në këtë drejtim. Një pagesë lehtësuar, siç e thotë edhe fjala në anglisht. EasyPay. Dhe nga pikpamja e mbrojtjes së konsumatorit, bazuar në direktivën që thash më pas. Pra një anë kemi ecje përpara nëpërmjet zhvillimit teknologjik dhe fintechut, duke procesuar në mënyrë të atill që të përshpejtojmë procesin e integrimit në Bashkimin Evropian, duke futur të gjithë elementët që përdorin shtetet e Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër kemi dhe konsumatorin, qytetarin, atë që do t'i bëjmë atë open banking. Dhe elementi më kryesor që kërkon secili, kjo hapje është siguria. Natyrisht këtu
nuk është obligatori, si të thuash, sepse duhet pranosh ti me bankën që të bëjë shërbimin një pas. Po, me vedien të hysh në... Me vedien të tënde, po që ta pranosh ti... Ti apesh ato të dhëna që duhet. Duhet të kesh garancin, duhet të kesh sigurin si elementin kryesor për mbrojtjen e qytetarit e konsumatorit. Interesave të tua, të dhënave, të llogarisë. Elementi dytë i rëndësishëm në këtë proces është cilësia e shërbimit. Kemi një shërbim disa herë më të mirë nga lloji shërbimeve të tjera që bëjmë. Kjo është shumë e rëndësishme. Që bëjmë me të tjerë. Pra, një hap më përpara. Ke një standard më të lartë cilësor në kryerjen e shërbimit. Pra ke më shumë mundësira. Ka një element tjetër më pozitiv është në krahasim me karta shërbim, ky lloj shërbimi në krahasim me kartat e kreditit. Ky lloj shërbimi si shumë lloj shërbimesh të tjera, si shumë profesionesh të tjera, si shumë element të rinj teknologjik që u futën pas Covidit, është edhe fintechu dhe bashkë me të dhe open banking. Pra kjo ka lindur kryesisht mbas vitit 2019, mbas periudhës që po të mos ishte pandemia, ndoshta do kishte akoma kohë. Do kishte kohë akoma. Por ajo lloj situate që krijua nga pandemia, nga Covidi, natyrisht si shumë s'po them shpikje, po si shumë ndryshime që ndodhën në profesione, në punë, në teknologji, transformuan shumë vetë njeriu me punën e tij, edhe në këtë drejtim pati një transformim shumë të madh sepse nevoja kërkoi që të kishim lloje dhe forma më të shpejta, më të mira, më cilësore dhe më të hapura të pagesave. Dhe po ta krahasosh me një kartë krediti që si thua është datje sekreti, nuk është shumë i sigur se mund të të ndodhi gjë. Po sigurisht mund të, po mund të të manipulohet, të mund të manipulohet numri dhe na ka ndodhur se të gjithë ka, se të gjithë kemi pas raste që kemi thënë shiko kujdes se karta është përdor apo. Ka disa element si thua është shumë progresiv në krahasim me format e tjera që janë përdorur. Dhe më së fundi do të thoja që edhe tregu shqiptar u bë pjesë tregut open banking me veprimet e kohëve të fundit që ka licencuar një kompani, dhe le të besojmë se brenda të gjitha standardeve, brenda ligjit, brenda rregulloreve që janë miratuar dhe që do të miratohen, do kemi edhe të tjera të kenë një shërbim me këto kushte, duke siguruar natyrisht në radhë parë sigurinë si element themelësor për konsumatorin, për qytetarin apo për biznesin. Është një risi për rajonin, sepse krijimin e besimit se pos patën krimin e besimit, edhe suksesi i kësaj kompanie apo i çdo kompanie tjetër do jetë në e drejtë. Edhe vetë bankat, sistemi bankar është një krijesë institucion kemi besimi. Kemi dy elemente shumë të rëndësishëm për sa i përket sistemit pagesave, bazuar në legjislacionin aktual të ri dhe të kërkesave të integrimit të Bashkimit Evropian, të cilat kanë shënuar një hap përpara progresiv edhe për tregun shqiptar. Folëm pikërisht në dy temat e para, profesor Angjeli, për dy hapa shumë të rëndësishëm, ju i shpjeguat qartë, dhe ju faleminderit për këtë, të integrimit ton në nivel të financave dhe të sistemit bankar. Kemi një temë të tretë që lidhet sërish me shërbimet bankare, me produktin e tyre kryesor që janë hua dhënia dhe pikërisht kredite që janë në nivelin më të ulët historik. I lutem regjis, na japi temën e tretë që kemi përzgjedhur për sonte. Po, faleminderit. Këtë muaj niveli i këtyre kredive me probleme zbriti në 4.58% të totalit. Niveli më i ulët i regjistruar në 16 vitet e fundit. Pse? Sipas jush, profesor. Ktheni kokën mbrapa dhe kujtoni që vetëm pak vite më parë, 4-5 vite më parë, flisnim për një nivel të kredive të këqija 15%, 16%, ulë në 14, në 12. Dhe sot flasim për 4.5%. Ky është një progres shumë pozitiv i cili lidhet me shumë faktor. Faktori i parë padyshim që është vetë menaxhimi më i mirë i portofolit të kredive nga vetë sistemi bankar. Çdo më thën kjo. Bankat janë jo vetëm ndërgjegjësuar dhe rritur shumë profesionalisht, din ku i orientojnë kredit, din kush cilët sektor kanë garanci në kthimin e kredive. Nuk gabojnë kollaj më. Nuk gabojnë kollaj dhe në të njëjtën kohë
jo vetëm cilët sektor, po dhe cilët biznese me paraqesin ato planet e biznesit të tyre në drejtim të zhvillimeve ekonomike që kanë interes, që kanë produktivitet, që sigurojnë të ardhurat dhe i shlyejnë kredit. Së dyti, e përmenda pak më parë që kthimi mbrapa në vite ka bërë që kreditet e këqija të vinë të reduktohen dhe tani ka mbetur një minimum. Pra, ka mbetur një minimum i cili dhe ai tani po përpiqet në maksimumin e vet për të rritur aftësinë paguese të vet për të shlyer detyrimet e kreditëve. Pra, kemi të dy palët. Nga një anë kemi bankën, nga një anë kreditdhënësin, pra, nga anë tjetër kemi dhe kredimarsin që është në njohë. Së treti, vetë performanca e ekonomisë shqiptare në përgjithësi dhe klima ekonomike ka qënë që ka siguruar një zhvillim të qëndrushëm ekonomik në vitet e fundit, që tregon që është një klim shumë e mirë dhe ka ndikuar në ulljen e numërit të kredive të këqij. Nuk e ka bërë më të vështirë që të kthesh parat, këste të paguash në kohë. Së katërti, një element shumë i rëndësishëm është që pavarësisht se thash të katërtin, po ta për nga rëndësia mund të jetë e para, është vetë politika monetare e Bankës së Shqipërisë, e cila ka ndjekur një politikë monetare shumë vigjilente ndaj zhvillimeve të brendshme ekonomike, ndaj zhvillimeve të jashtme, ndaj ndikimeve të ekonomisë jashtme, ndaj ndikimit të inflacionit të jashtëm në Shqipëri. Dhe kjo politikë monetare e matur i është përgjigjur në kohë edhe politika e interesave të kredive, edhe diversifikimi i kësaj politike në lek apo në euro, çfa ka krijuar gjithashtu një klim shumë të mirë për sistemin bankar. Të gjitha këto element kanë të rëndësishëm e kanë bërë që ky element që dikur trajtohej si negativ, tashmë shifet me një sy pozitiv, sepse po arrin drejt minimumit dhe po e pastron sistemin bankar nga kredite e këqija. Faleminderit edhe për këtë këndvështrim historik që na sollët profesorët, sepse that me të drejtë vitet 2015-2016 me ato shifrat e larta të kreditive të këqija, madje po të ulëshim edhe 2 vite më përpara, kanë qenë gati 24-25%. Pra kemi një katërt, milundruese quhet për financat. Është çik, po ta kuptojnë të thjesht, është çik e thjesht. Kemi një ndërthurje të disa faktorëve të rëndësishëm që kanë sjell në një klim që kreditet e këqija po shkojnë drejt minimizimit të tyre. Ke një situatë të qëndrueshme ekonomike dhe financiare, ke një sistem bankar të mirë kapitalizuar dhe të sigurt dhe të qëndrueshëm deri më sot mjaft mirë. Pra të shëndetshëm. Të shëndetshëm. Ta kuptojnë qytetarët, është vërtet. Po, kemi një ndërgjegjësim të kredimarsve për të orientuar paratë që marrin kredi në biznese të cilat sjellin të ardhurat, dhe kemi dhe në të njëjtën kohë vetë sistemin bankar më të përgjegjshëm për të ruajtur gjendjen dhe vetë bankën e tyre për të qënë më strikt në orientimin dhe dhënien e kredive dhe për çudi, po jo për çudi, qithë e kjo ka sjell edhe një klim tjetër. Kredite këqija e alurur, ndërkohë që vetë kredia në ekonomi është rritur me 14-15%. Kjo është shumë e rëndësishme. Pra, kemi një normalisht me logjik të thuhet që janë rritur paratë që u jep njerëzve, qytetarëve, sipërmarrësve dhe normalisht edhe kredia e keqe duhet të ishte rritur se po ti ke rritur edhe rrezikun e moskthimit. Ndërkaq ka ndodhur. Kredia e keqe nuk të është. Kjo tregon për një klim në sistemin financiar bankar, një klim pozitive gjatë gjithë kësaj kohe. Profesor, po përmbyllim këtu pjesën e parë të bisedës sonde. Kemi trajtuar tre temat e para dhe me lejen tuaj po marrim pak minuta pushim për mesazhet publicitare, do t'i kthehemi dy temave të fundit, por jo për nga rëndësia, siç e përmendët dhe ju me të drejtë ke arsyetimi i katërt lidhur me ulljen e ndjeshme të kredive tona të jo me performancë të mirë që i quajmë ndryshe të këqija dhe pikërisht buxhetin e vitit të ardhshëm, do shikojmë pse është i rëndësishëm dhe çfarë ka të mira për qytetarin, për sipërmarrësin apo edhe për ekonominë tonë në tërësi, edhe super tarifat e presidentit Donald Trump. Po marrim pikërisht këto minuta pushim për mesazhet publicitare.